Se më vendos qikë se Tashmë është momenti që të dalim zbuluar dhe të përballemi me manjakun. Por kur mendojmë se jemi përpara faktit të kryer, ai bën një veprim të papritur. Sportim! Pas një sprinti të shkurtër, Timi nuk e mbaj në më këmbët, prandaj ndalon dhe me dozë të përballet me problemin që vetë ka shkaktuar. Jo kurs për mua. Nuk është një kurs. Kush ishte synimi jot pas? Është kam fol. Çfarë ke folur? Çfarë i ke dërguar? Diçka që më kërkoi. Kush ta kërkoi? Gënjen, tyra e kujt është? Hejma. E jot jash, e pranon që ti ke dërguar. Po. Tre ditë më bëta kanë qenë telefonat. E ke gabim. Lutem, lutem. Ke folur që nga data 7 tetor dhe i ke shkruar artik. Është thjesht një emitur si mund t'i dërgosh ti foto dhe video porno. S'ka mund të ndodhë, lutem. Çfarë mund të ndodhë? Se unë jam një anë familjar. Jo ta kishim munduar përpara. Se di e ke. Si se di? Po ti je shpresuar se ke pas frikë, por çka ke pas frikë? Për moshën që ka, nuk di. Ti ke premtuar që do e merrin nuse për shtëpi. E di që ti je një emitur. Je vogël do bash pishmoni kam thënë. Kjo ishte frika jote më e madhe se mos Të lutem. Manjaku është në panik dhe pasi fillimisht është munduar të na akuzojë se i kemi ngritur një kurth, më pas nis të përgjërohet. Kur nuk kisha asgjë pse i kemi vrap sapo. Po tremba. Nga çfarë u tremb? Ty të vret opinioni publik dhe gjithë njerëzit janë. Jo, momentin që duhet të dalë në ekran. Ke tur? Turp. Po kur gjëja të bërt vjen tur? Kërkoj ndjes. Kujt? Familjes. Kërkoj falje ndjes, kur vajzat e tjera s'kan ndonjë. Çfarë ndjen për veten tënde në këtë moment? Nuk do kem fytyrë për asnjë gjë. Çfarë quan gjithë të gjën që bërë? Skandal. Si do të vinte ty që vetëm dikush t'ia bënte fëmijëve? Normal, normal. Si i bën ti me të tjerë? Nuk e di se ma dha truni, s'po mbajnë kënga nga. Po ka gjë, ti në momentin që flitë, si ishte në gjendje. Po ndonjë gjatë kohës, ti do flisja me Në më falësh, lutëm, të lutëm më falësh. Ta kishe menduar shumë ko për para se ti ta bëje, shpëtim. Unë e mësova këtë gjohë. Qërë mësime? Këtë, që nëllëj, po të lutëm a mëllë. E lenë këtë gjohë mi që... Si da lesh, duhet ta kishe lënë me kotë, mos e bëje fare. Me këjë në trunë të mëllë. Verëm. Gënjen, ti e minusën dhe tre fëmijët e tu. Po. Dhe gjithë sa ke thënë janë gënjeshtra dhe ti po përpiqesh të më mashtrosh akoma. Nuk më nëllë më, sot kem jetën time dhe... Sa vjeqë? Kemë vajnë, pëse në. Pëse ke thënë jam 37? Pëse ke një? Ka më nëllë më zdalë e shurë, më zdalë manjak. Pa bëje pa dalë. I zonë ngusht dhe i friksuar në kulm, manjaku ka kërkuar falje që gjithë kohës, duke premtuar se kjo gjë nuk do të ndodhë më asë një herë. Më jep një përgjigje, ti si e shuan vetën tënde. Si mund të vë dot një emër? Të shih kështu dalë. Pedofil. E pranon që je një pedofil? Po normal se me atë moshë